ka disbalans, edhe nëse këtu e heshtim, nuk jemi objektiv, do të thotë. Bashkimi Evropian ka durë të lidhura. Tazë momentarisht Hungaria bllokon çdo përpjekje për ta sankcionuar Serbinë. Ka disbalans, edhe nëse këtu e heshtim, nuk jemi objektiv, do të thotë. Tazë ka sankcione ndaj Kosovës për dërgimin e kryetarëve në komuna, ndërkësh nuk ka sankcione ndaj Serbisë për agresion ushtarak në veri. Është absurde. Un personalisht e kuptoj, e mirë kuptoj kryeministrin Kurtin për frustrimin e tij në raport me Bashkimin Evropian. Bandi gati komplet e kuptoj. Pse? Bashkimi Evropian ka durë të lidhura. Tazë momentarisht Hungaria bllokon çdo përpjekje për ta sankcionuar Serbinë. Pavarësisht këtij kësaj dhënë, qëndrimi i tyre ndaj Kosovës nuk është ferë dhe nuk është i hershëm, nuk është i vonshëm. Ky qëndrim daton nga viti, kisha për të thënë, nga viti 90. Hiç më larg se sot. Po shtetet veçëveç kanë pas dallime gjithmonë, apo jo? Nuk po flas për shtetet veçëveç. Nuk po flas veçëveç, po flas për Bashkimin Evropian si mekanizëm. Pikrisht. Po shtetet që si Gjermania kanë qenë aliat më të fuqishëm të Kurtit për të ardhur në pushtet. Por më duhet të them, kjo ka histori pak më të gjatë dhe ne hiç më larg se sot dëgjuam zonjën van der Leyen të thotë që kërkojnë të hapin negociata për antarësim të Bosnjës dhe Hercegovinës. Kjo është në rregull, por është absurde që të hapësh negociata me një shtet krejtësisht jo funksional, ndërkaq e zhagit negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Është një anshmëri. Pse është kjo një anshmëri? Kjo një anshmëri daton nga viti 90. Maqedonia kanë hapur negociata. Për fazën tutje, pra e kanë çështën e kapitullit 35. Nuk është duke shkuar kesh. Jo, e kanë, sidomos Maqedonia, sepse Rama po kërkon në vazhdimisht që të heqet nga Maqedonia shumë përpara bllokuar Bosnjës, po Bosnia ende nuk është shtet kandidat. Pavarësisht kësaj, duhet vetëm një shembull ta sjell këtu. Në vitin 90, kur ka filluar kriza jugoslave, duhet ta lidh me qëndrimin e Bashkimit Evropian në raport me ne. Dhe me qëndrimin e Shteteve të Bashkuara në raport me Maqedoninë, Kosovën dhe Shqipërinë. Do thotë është një interesim i jashtëzakonshëm i Shteteve të Bashkuara për këtë hapësirë, do të thotë Shqipëri, Maqedoni, Kosovë dhe i Bashkimit Evropian për Slovenin, Kroacin deri diku për Bosnjën. Dhe ashtu edhe pat ndodhur vitin 90, do të thotë në Komisionin e Badinterit, Kosova nuk u pranua si trashëguese. U pranuan vetëm 6 subjekte me atë veprim praktikisht Kosova mbeti nën Serbi. Ishte shumë e pa drejtë, sepse Kosova ka qenë element konstituiv i Federatës Jugoslave. Dhe ai qëndrim është neutralizuar nga Shtetet e Bashkuara, ju e dini me vijën e kuqe, pastaj me ndërhyrjen ushtarake. Dhe më duhet të them, ky qëndrim daton deri në ditën e sotme, do thotë një sot kemi një disbalans, një qëndrim jo korrekt të Bashkimit Evropian në raport me Kosovën. Dhe kjo duhet thuhet. Dhe mbase një nga shkaqet e dështimit të marrëveshjes dhe të dialogut është ky qëndrim i Bashkimit Evropian. Prandaj mendoj se udhëheqja e Kosovës, qeveria e Kosovës është dashur të kenë parasysh më shumë të kenë sens, të kenë ndjesi për qëndrimet e Shteteve të Bashkuara. Ta zëm çfarë kanë kërkuar Shtetet e Bashkuara deri më sot raport me Kosovën këta 18 muaj. Mu nuk më duket asgjë që kanë kërkuar jashtë asaj që mund të konsiderohet normale, korrekte. Do thotë kërkuan zhagitjen e çështjes së targave, mos dërgimin e kryetarëve në komuna, tash e shtyrjen e vendimit për zbatimin e dinarit. Nuk më duken kërkesat që dalin jashtë logjikës diplomatike, jashtë logjikës së situatës në teren. Njerëzit nuk kanë ndjesi të mjaftueshme për qëndrimin në raport me Shtetet e Bashkuara. Nëse e kuptoj dhe mirë kuptoj qëndrimin e qeverisë në raport me BE-n, nuk e kuptoj qëndrimin e ndaj Shteteve të Bashkuara.